escuchando, hombre. Haideți să dobie și n-are să vea. Oh! Deci familia cu mine a pascat pastul. Ha? Statul duaș. Ia și eu? Și mie. Oh! Da. Hai să dăm și cam două. Cum să mi eu? Și că mi eu. Și vei capi, și vei mai aici parte, capi nu știu ce am un mic. De ce atunci nu fac? Dhe ata kalama që po e prishin atë varkën. Ky është i shulli që ta dini. Qish, më ka është gadishu, dhe shkon. Tani është brugadishu kjo? Në dimë më betishu. Sa që e kam për gjërë. Ajë, që dovem atit, dovemi të përshëndesim bardhën. Sot e ke bidetit që të paste. Andi qaj ke ata? Andi gëzon, të ka hapë një peshguri këtu. Shkët i peshguri. Se di që të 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 në. Ambulojnë që të një nga lëmë në arsit, dhe gjë. Për të nga një kemi dhe, më për dhe e ka vërë. Ja, bektashi odi. Tuq në ujë.